Shqiptarët rënë ditën të dytët pas Ukrainasve në persona që është refuzuar hyrja në Bashkimin Evropian në vitin 2023. Sipas të dhënave më të fundit të Agjencisë Evropiane të Statistikave Eurostat, 13.825 shqiptarë nuk u lejuan gjatë vitit të shkuar të hynin në vendet europiane, ndërsa lista kryesohet nga ukrainasit me 18.325 persona. Më pas në listën e shtetasve që është refuzuar hyrja në Bashkimin Evropian rënditet Moldavët me 9.795 persona, Rusët me 8.255 persona dhe Turqit me 7.365 persona. Si pas Eurostat, në total 118.935 shtetasve nga vëndet jashtë Bashkimit Evropian u është refuzuar hyrja në një nga kufit e jashtëm Evropian në vitin 2023, me një rënje prej 16.5% krahasuar me vitin 2022. Qytetarët e Shqipërisë rënditën të paret në 4.780 persona në listën e 20 vëndeve kryesore të shtetësisë përsa i përket refuzimit të kalimit të vëndeve europiane për mes kufive ajror për gjatë vitit 2023 pasuar nga shtetasit e Kolumbisë me 3.315 persona dhe Gjeorgjisë me 2.925 persona. Shumicës e shtetasve shqiptaru është refuzuar hyrje në kufit toksor grek dhe italian, por edhe kroat. Gjatë vitit 2023, Greqia u ka refuzuar hyrjen 4.000 shqiptarve, pasuar nga Italia e cila u ka refuzuar hyrjen 3.380 shqiptarve dhe Kroasia me 1.765 shqiptarve. Agjencia Europiane e Statistikave sjell të dhëna lidhur me shtetasi që qëndrojnë në mënyrë të palishme në Bashkimin Europian, ku shqiptarët janë më të shumë në numër në disa vende europiane. Si pas të dhënave, janë 33.225 shtetas nga Shqipëria janë identifikuar me qëndrim të palishëm në vitin 2023. Në vëndet europiane, 33.300 që ishin identifikuar në vitin 2022. Shtetasit shqiptarë qëndrojnë pa viza në Bashkimin Europian prej dhjetorit të vitit 2010, por në rastin e zbulimit si të palishëm, nga autoritetet e një vëndit të Bashkimit Europian ata kanë shkelur afatin e qëndrimit 3 mujor në vëndet e zonë Schengen, apo kanë kryer veprime jashtë programit të vizës për qëllime turistike. Sipas raporteve për migrimin e vendeve të Bashkimit Evropian, aktivitetet e personave nga shtetet e Ballkanit Perëndimor përfshin edhe Shqipërinë, të cilat përbën shqetësim janë të lidhura kryesisht me punësimin, zënje një pune apo vetpunësimi në një kohë kur kushtet e vizitave afatshkurtra nuk e lejojnë një gjë të tillë. Por shqiptarët largohen nga vendi për paga më të mira ose që të gjejnë punë në rastin kur janë të papunë në Shqipëri. I kja masive të rinjve nga vëndi po sjellë ardhjën e punëtorve të huaj, sidomos Filipina. Kryeministri Edi Rama tha dje se u kërkon emigrantëve të kthehen sepse ka mirë pagesa në vende të ndryshme. Nëse jo, ai palëmëroi se po bisedohet me qeverinë e Filipinëve për të marrë punëtorë që andej. Shqiptarët po ikin, ndërsa të huajt po vinë në Tiranë. Editoriali Koha Jonë.